Rikthehemi në këtë pjesë të dytë, fillimisht do doja të falenderoja kompaninë ndërtimit Lënë Construction, e cila është një kompani ndërtimi lider në tregun shqiptar. Projektet dhe veprat të Lënë Construction janë nga më cilësore, duke u kujdesur për stilin, komoditetin dhe garancinë. Lënë Construction serinë e ka në Shëngjin dhe ndërton në gjithë Shqipërinë. Ndërton një shtëpi, ndërton të ardhmen tënde. Edhe këtu jemi në zonën e Zotit Ndoca. Po, në Shëngjin. Po Lezhë vet kanë çik kështu si e ke situatën me Lezhën ndërtimin e gjërave. Ndërtim lokal. Jo, po lokalet, si është plani rregullues se këto gjëra? Plani rregullues nuk ekziston sepse po ti marrësh apallatet janë të ndërtuar sikur kanë ardhur nga helikopteri, kështu. Ka një tjetër angazhim që kërkon populli nga ju. Plani rregullues duhet të jetë absolutisht i nevojshëm për çdo qytet, jo vetëm për Lezhën e për Shëngjinën, sepse ka zona që synë zarfiksja, ka zona që synë ambulanca, ka zona që kemi hadhe në sport, pak më pak se në politikë. Në datën 17 prill votohet për Kokshin dhe zoti Ylli përball zotit Tan Shyti. I kemi në lidhje të drejtë për drejtë. Ka dhe kandidat tjerë, por ky është debati i fundit. Zoti Ylli mi mbrëma, zoti Shyti mi mbrëma. Jemi drejt për drejtë lidhje në proces sportiv. Mi mbrëma, Eri. Mi mbrëma. Atëre, në çfarë klime po zhvillohet kjo fushata e zgjedhjeve të Kokshit? Ta nisim me Shytin dhe të kalojmë edhe ke se ka pas dhe një lloj akuza reciproke të këtyre ditëve. Kalojmë direkt. Madje zoti Shyti, nisim bashkë sepse ka zëre që ju përfaqësoni në këtë zgjedhje presidentin e futbollit Duka. Edhe është e vërtet, nuk është më të... ai është që ju suporton. Jo, nuk përfaqësoj zotin Duka, jam kandiduar nga Federata e Futbollit që duam s'duam është 80 apo 90% e sportit shqiptar, kështu që është një vlerësim, cilin unë duhet ta respektoj deri në fund. Okay. Ne nuk kemi fushatë. Nuk kemi fushat për një arsye shumë thjeshtë, sepse Asambleja e Komitetit Olimpik Kombëtar Shqiptar, sot që flasim është e paligjshme. Në vendimin e 2018-ës, në një qershor të 2018-ës që sakson antarët, vendimi gjykatës që sakson antarët e Komitetit Olimpik Kombëtar Shqiptar, vendimi i cili e përsëris nuk është ndryshuar deri sot, dhe nëse nuk ndryshohet vendimi i gjykatës, antarët ngelen po ata, janë edhe Komiteti Olimpik Rajonal, edhe individët. Është e vërtetë që statuti ndryshuar para një muaji i sakton që nuk ka më individ antar. Por statuti nuk për miratimi i statutit nuk përjashton automatikisht antarët individ. Duhet të mblidhej asambleja dhe bazuar në statutin e që është miratuar nuk ka shumë kohë, me procedura duhet toja rekord. Po kjo është çështje që nuk duhet interpretuar, nuk duhet gjykuar sot, sepse di shumë mirë se si është bërë, si ku është shkuar e si është shkuar, por kjo s'ka rëndësinë, mirë është bërë që është bërë, por ky statut duhet të përdorur për të bërë një asamble ku të saksoheshin antarët, të përjashtoheshin këta individ, të përjashtohen Komitetin Olimpik Rajonal që janë hequr në një asamble tjetër më parë, të shkohet në gjykatë dhe të depozitohet vendimi i komitetit i asambles që këta nuk janë më antarë, të merret nga gjykata vendimi me antarët aktual që janë sot, që duhet jenë, dhe mbi këtë bazë të bëhet njoftimi për asamblen. Asnjë gjë nga këto nuk është bërë, sot që flasim në vendimin e gjykatës, që është vendimi fundit i antarësisë, i 2018-s, figurojnë edhe individët, figurojnë edhe rajonarët, dhe në asamblen e fundit figurojnë federata të pranuara që nuk janë atë vendim gjykate. Të gjitha këto gjëra, praktikisht, e nxjerrin asamblen jashtë shinave ligjore dhe është jashtë shumë atakueshme, është shumë e thjeshtë për ta atakuar në mos të gjykatën shqiptare që din si funksionon, në kasin e Lozanës për ta quajtur të paligjshme. Kështu që në moment që flasim, unë nuk mund të them jam kandidat dhe nuk s'ka si të jem kandidat për president. Ai 80% i sportit që të soporton ty, e disa ka si këto shoqata mrena që si njef njëri. Zotë Ylli, jo, shikoj. Pastaj. Zoti Ylli mbaj replikën. Nuk i njeh, po ne nuk jemi në një organizatë që mund të bëj çfarë dojë. Po tani forsi Shqipëri, jo sikur tani kërkojmë situatë vizionare se jemi kandidat. Baza ligjore atë. Dhe unë një fjalë fundit kam, demokracia është procedurë, nuk është vullneti individësh. Po që vullneti individësh, pastaj bëjmë çfarë duash, po procedurat janë që të ashtin kompromentuara dhe është e kotë të vazhdojë. Për vetën tim është e kotë të vazhdojë. Okej, okay. Me që u futën demokracia, ku e ke eksperti? Zotë Ylli? Mi mbrëma Manush, mi mbrëma gjithë panelit atje.
Mua më vjen mirë që Zoti Shyti doli në skenë për të kandiduar se mendoja që do bësh një garë shumë interesante, se Tani është pjesë e sportit, është njëri që ka qenë aktiv në gjithë këto debatet që janë bërë në për televizionë, dhe më çudit fakti sepse normalisht ne nuk jemi as jurist, as avokat, unë nuk jam as avokat i Komitetit Olimpik, unë jam një kandidat që më kanë propozuar mbi 7-8 federata për të qenë kandidat për të garuar për zgjedhjet e Komitetit Olimpik. Dhe nuk mund të marrë në mbrojtje, por di të them që statuti i Komitetit Olimpik është konform të gjithë ligjeve të shtetit shqiptar, është firmosur nga Ministri Përgjegjës i Sportit, është firmosur nga Komiteti Olimpik Ndërkombëtar, është firmosur dhe është regjistruar në Gjukat, që tregon që ky regjistrim në Gjukat i ka hapur rrugën zgjedhjeve që duhet ishin bërë para një viti, se jemi një vit me vonesë, por drejtuesi i komitetit të Zoti Bezhami donte që zgjedhjet t'i bënte mbas zgjedhjeve që t'i vinte partia e tij në pushtet dhe që të vazhdonte të ndryshonte statutin, ndoshta të bërë si Zoti Duka kishte mundësi të bënte 4 dhe 5 mandate, por Komiteti Olimpik Ndërkombëtar ka të prerë 2 mandate, i e presidenti Komitetit Olimpik dhe i mbaroi mandati që vjet dhe tani bashkë me Zotin Duka atakojnë Komitetin Olimpik në Gjukat dhe të gjitha vendimet që Gjukata ka dhënë për sa i përket këtij vendimi kanë qenë pro Komitetit Olimpik për t'i hapur rrugë këtyre zgjedhjeve që janë aq të domosdoshme në prag të Olimpiadës, ku janë bllokuar të gjitha bursat, të gjitha parat që jep Komiteti Olimpik Ndërkombëtar për sportistët tanë elitar. Dhe kanë thënë, në rast se nuk keni zgjedhje, nuk keni asnjë grant, ne mund këtu japim. Dhe kjo ishte arsyeja që u bë një rezolutë me iniciativë të presidentit Federatës së Futbollit, Zoti Duka, i cili kërkoi që të ndryshonte statuti. Dhe statuti me drejt kishte nevojë të ndryshonte në një sër pikash. Një nga këto pika ishin dhe antarët me titull individual, ku u hodh në votim, i rrëzoi asamblea dhe nga momenti që i rrëzoi asamblea, tyre i pushone drejta për të qenë antar të Komitetit Olimpik. Okay. Që në të votim që Jo. Të lutem të letë në baroj njerë unë tani, pas taj këtë drejtë në flasës. Jo. Tani mos bëjmë ka konfirmitu. Se na dole dhe jurist tani, mirë analisti sportit që jetë gjithë allohë, që merë dhe në atletika, edhe në futboli, edhe në gjitha. Tani të lutem më letë në baroj dhe pas taj këtë gjithë drejtë në bërë në repetit. Unë nuk po marë përsi për të bëj avokatin. Unë marë qëfar vendimesh ka Komiteti Olimpik në bazë vendimeve të Gjukatës. Kush vendimi që ka e që në antarët individual? Asambleja përjashton miratimi statutit. Po është vendimi i Gjukatës që e ka miratuar statutin që i ka rëzuar këto. Po statut edhe tjetra mangush. Fidel dhe Shyti, vetëm një gjë. Po syni në teknikalitete, është vlen debati, po jo në teknikalitete. O, të lutem, Ertimin. Jo, do më thënë, pak më thelpsore gjëja. Tani, ka hyrje politike? Besoj se jo, se tishte politike që të hyrte. Ka e ca akuza për politikë të moment? Shyti pas taj direkt Fideli. Unë nuk ngarkoj njëri, sepse datën e caktimit kur do bëjt asambleja, apo jo, zbesoj unë se e kanë bërë kandidatët. Por, kushdo që e dëgjon që një javë para zgjedhjeve politike do të bëhen zgjedhje në Kosovë është çudi. Dhe kështu është bërë dhe para 4 vjetësh. Unë nuk po them që është ashtu. Por është një praktikë e çuditshme e cila duhet të përfundojë. Kur ka zgjedhje politike, bëhen zgjedhje politike. Zgjedhje sportive bëhen në etapë tjetër. Tash çfarë ka Fideli, ai është kandidat në një datë caktuar. Ndoshta duhet të ishte menduar ndryshe, por edhe kjo që thot zoti Ylli. Jo. Kjo është çështje tjetër. Jo, të kuptojmë diçka. Unë hyrë në çështje. Ata që të kanë propozuar ty kanë bosi ka dash me zgjedhjet. I qojnë Durrës, i qojnë Shkodër, i qojnë shpit vet. Datën e përcaktojnë vet, fituse përcaktojnë vet. Dënohen kundërshtarët. Ti tani flet për drejtësinë në Kokësht. Ne brenda këtij sistemi jeni. Këtu jemi brenda. Unë abitem domethënë pse të kanë zgjedhur pikërisht ty. Pse të kanë zgjedhur pikërisht ty ata futbollit. Nuk të ndjek dot gëzim në problemet pikat e tua se është e shtejokja. Po flas
nuk jam këtu zëdhënës i komitet i asaj, i Federatës Futbolit. Jam një person që është kandiduar nga Federata Futbolit. Federata Futbolit, nëse ka probleme ligjore statutore, di që ti po që se ditin djegësh, unë nuk merrem me atë punë se nuk është detyra ime. Unë po flas, jam kandiduar në një organizatë e cila nëse marr pjesë në asamble, meraku im është që të jetë asamble qartë. E përsëris për që ta keni qartë, është teknikalitet. Po është i thjeshtë. Statuti kur miratohet, nëse i heq të drejtën dikujt të jetë antar, nuk është statuti elementi që ta heq të drejtë, ta heq asambleja që mlidhet të thotë, që sot e tutje, filani nuk është më antar. Dhe që sot e tutje tipët edhe ky vendim po nuk shkoj në gjykat, nuk është i ligjshëm. Sot që flasim, presidenti Komitetit Olimpik Kombëtar Shqiptar në gjykat është Viron Bezhani. Dhe këto nuk janë teknikalitete, këto janë... Qasha që po në tregoj zotë Yudi, qasha jo, falë të shyti. Tani, kjo është vendimi gjykatës. Kjo është vendimi i miratimit të statutit. Pa, ka më të tani më të bëjtë, më të bëjtë, më të bëjtë, më të bëjtë, më Ata më kuptojnë, pastaj flasim me radhë. S'ka asgjë, do kesh gjithkohë tonë, do kesh gjithkohë tonë tani. Zoti Yudi, çfarë është ajo? Na shpjegoj pak, lutem. Ky është vendimi i gjykatës që mbasi është firmosur statuti, sepse kushtetuta e sportit është statuti i Komitetit Olimpik. Ky statut është miratuar me konsensus nga të gjithë antarët e Komitetit Olimpik, ku është pjesëtar dhe Federata e Futbollit. Dhe ky statut ka vajtur në Ministri përgjegjëse. Ministri e ka firmosur brenda afateve që duhet. Mbasa Ministrisë e ka firmosur Komiteti Olimpik Ndërkombëtar. Dhe e ka firmosur e ka certifikuar. Pastaj ka vajtur, më tani mos u bë çaçarak tani po na le të diskutojmë me njerëzit tani me opinionin publik. Se ty të kemi dëgjuar më në çdo televizion. Po çka ke thënë ti, mos e unë kam thënë ti ti mua ti. Ti po vetë ja s'ka lidhje fare me situatën. Fare. Kalle tani mos u bë fare. Statuti është miratuar në gjykat, statuti nuk me hatim në gjykat, nuk është automatik që po jashton njerëz. Lëri juristët të shprehin, jo ti edhe unë. Ne jemi sportista, lëri avokatët ta çojnë në gjykat. Nuk është juristi, kjo është statuti. Do shkosh bash president. Do shkosh bresh president, nuk di se çfarë do statuti, nuk di procedurën. Po shkon bresh president, nuk di procedurën. Prishë zgjedhjet e Komitetit Olimpik dhe thua se po Federata e Futbollit. Pse zoti Ylli ai do që të prishet? Pse do Federata e Futbollit që të prishet këto zgjedhje? Pse zoti Ylli? Jo, nuk është fare vërtet. Është pikë informim. Federata e Futbollit do që të bëhet mbi baza ligjore, nuk do të prishet. Po pra. Do të bëhet mbi baza ligjore. Shikoni, kushdo që do mbasi nga kjo asamble, do shkoj në kasë, do ta ankimoj, dhe do ta hedhi poshtë kasin. Manush. Lutem Fidel, po. Kur u ngrit në problem në asamble në futbollit, problemi që disa shoqara ishin paregjistruara, apo jo? O tanë, të flasë që Fideli më burë. Do shkojt në kasë. Lutem Fidel, po. Nuk është shqiptar që... Po kasi më thotë e kasi është fundit fare, apo jo? Po, zëllu. Vendimi për miratimin e statutit në gjykatë nuk është përjashtim a priori antarëve. Antarët duhet përjashtohen me asamble. Vetëm asambleja përjashtohen antarë. Nuk përjashtohen miratimi statutit në gjykatë. To janë elementare. Të pretendosh të shkosh drejtosh një institucion, kur nuk di elementare, nëse kot të shkon drejtosh. Ta përfidhim pak edhe mendimin e kandidatit rival, zotit Yudi. Të lutem, zotit Shyti. Zotit Yudi. Dhe një herë ja u shpjegova, unë nuk bëj këtu avokatin se nuk jam avokat. Këta le të shkojnë në gjukat, ashtu si që vajtje dhe zdoti Bezhani për ta goditur asamblejën e Komitet Olimpik dhe ju rëdzua. Ju rëdzua dhe Federata Futbolit bërit njëjtë një. Të dy vendimet e ranë dhe filloj procedura që Komiteti Olimpik, pra kryesia në bastë të statutit të sakton dhe datën për të bërë asamblejën sepse jemi para lorave olimpike. Dhe duhet ishte bërë në bastë të rezolutës deri në 31 dhjetor duhet të kishin mbaruar zgjedhjet. Me çfarë antarësh? Kush është lista e antarëve? Ju ishte gjithë sekreti i kësaj pune. Tani, gjithë problemi është që Federata e Futbollit ka një luftë të hapur jo me mua. Se unë nuk kam qenë pjesë e Komitetit Olimpik. E ka të vazhdueshme me Komitetin Olimpik të shef të vazhdueshëm. Pse e ka këtë zoti Yudi? Pse? Sepse me të drejtë kishte disa probleme statuti që po të kandidoje për president Komitet Olimpik e filloje 11-0, se ishin 11 antar me titull individual. Dhe
u krijua një grup pune me dy ndërkombëtar, një përfaqësues ministrisë dhe dy nga Komiteti Olimpik për të rregulluar statutin. Me këtë histori e njeh mirë zoti Shyti se dati 17-0 fitohet, fillohet kudo. Po nuk po punuar për të rregulluar. Po nuk po ja hedh poshtë Fiderit as një llaf nga ko i ka gjitha të sakta, i ka gjitha të drejta. Po flasin për procedura, nuk po flasin për luftë mes kandidatësh. Okej. Procedura. Procedura, po procedura është përcaktuese. Po nuk patë procedurë të hedh poshtë gjykata. Zoti Shyti pyetje drejt për drejt për ju, do jeni në asamblenë 17 prillit, po apo jo zoti Shyti? Në këto kushte siç e kemi sot, pastaj gjykatë edhe një herë. Edhe një herë. Për të gjithë këtyre, sot që flasim, ka një situatë tjetër. Cila është? Në statutin e miratuar flitet që po nuk qenë 2/3 të anëtarëve asambleja kur ka zgjedhje nuk zhvillohet. Sot që flasim, tashti që flasim, janë 23 që dikush një komision që nuk e di se çfarë funksioni ka në statut nuk përcaktohet qartë, i ka thënë juve nuk jeni të drejtë vote momentalisht. Sillni ca dokumenta dhe mund hyni. Dikush kush do të sjellë do hy, kush nuk do të sjellë nuk do hy. Çdo të thotë, sot jemi 5 ditë nga asambleja dhe ne nuk dim zyrtarisht kush është lista e anëtarëve që kanë drejtë vote. Kë do ta kohë unë për 5 ditë? Unë nuk e di. Këta 23, dikush mund i ketë sjell, se e di që ka sjell, dikush nuk i ka sjell. Kur është limiti i fundit, zot Yli? Kur është limiti i fundit i lejuar ligjor sipas statutit për këto dokumentacione? 2 ditë para, 2 ditë para asamblesë do merret vesh kush do votojë. Okej. Zot Yli. Zyrtarisht. A do flasim më këtu që të ndejmë? Kjo nuk është punë deri. Nuk ka dinë vetë, ari më ata që organizojnë asamblesë. Do vazhdosh të flasësh, t'jap vetë një çik kohë sa të duash, vetëm të them dy gjëra që. Po zot Yli, koha jote shpejt. Manush. Lutem. Statuti e thash që në fillim është kushtetuta e çdo organizate sportive. Dhe statuti është votuar nga të gjithë anëtarët e Komitetit Olimpik për të bërë këto ndryshime, siç i shpjegova. Tani statuti ka disa rregulla. Për shembull, një nga rregullat është që ti jesh presidenti i Komitetit Olimpik, duhet të sjellësh diplomën e shkollës së lartë, duhet të sjellësh vendimin e gjykatës që nuk je i dënuar, duhet të sjellësh CV-n. Dhe të gjitha këto, pambarësisht se të gjithë dynjaja mund ta dinë që unë kam mbaruar institutin, siç e kam mbaruar dhe tani, që jam i padënuar se jam deputet, por përsëri, për të respektuar statutin, unë vajta në gjykatë. Mora vërtetimet që jam i padënuar, mora diplomën, mora CV-n, vajta i qova si mbas gjithë procedurave. Dhe kjo gjë ka një limit, që në fillim antarët duhet të sjellin, federata duhet të sjellin brenda një date të caktuar akreditimin, që thonë ne do marrim pjesë në asamblenë e datës 17. Okay. Dhe këtë akreditim e ka bërë dhe federata futbolit. Pastaj, super. Në këtë moment, futet një komision që është aprovuar nga asambleja e fundit, i cili është jurist me njerëz që nuk kanë lidhje me sportin, i ka votuar asambleja këta të tre, dhe qa bëjmë ta? Basi majnë akreditimet, i dërgojnë informacion gjithë federatave. Okay. Në asilli propozimet tuaja. Okay. Dhe një federat ka drejtë cili një kandidat për president, një për zvënd president, një për trezorier, një për antar komiteti. Okay. Dhe janë cilë dhe propozimet. Në moment që janë cilë propozimet, ka një datë tjetër që thuhet brenda 5 ditësh ju duhet cilë një diplomën, se keni cilë, duhet të jemi vetëm në gjykatës që shkon në mëngjes pra, dhe merë teknikalitete. Zoti Shyti, shoj të dokumente shpejt, mos e upë kohën, zoti Shyti, se net futbolit dumë zdu, për ty do votoj, po s'kemi vot. Po ishte, shiko kjo qështja, do nëse duham të trajtojmë që bujrum e trajtojmë. Jo, jo. Sot që flasim, respektoj mendimin tonë patjetër. Federatës së futbollit i është hequr e drejta për të votuar. Pse? Ka ardhur një letër që thotë 23 federata nga ky komisioni. Po. Ndërkohë kur po ky statut i zoti Ylli me të drejtë thotë është miratuar që ka thotë të drejtën për të hequr ty atë votimin, pra përjashtimin e përkohshëm nga asambleja. E ka vetëm asambleja. Tash do të çoj këtë dëshmi, o Tano, çoj me këtë dëshmi se çka thjeshta. Diploma dhe dëshmia që kanë. Gënjen dhe nuk është informuar në opinionin publik. O, Edi. Po. Edi. Gënjen. Disinformon opinionin publik se s'janë të vërteta asnjë nga ato që thua ti.
Dakor, qashtë e përte. Federata Futbolit ka sjell akreditimin që do marë pjesë në asamble. Ta jasë po, kumbiles. Edhe i ka ardhë një përgjie që ti s'ke drejtë votosh. Ka sjell akreditimin që do marë pjesë në asamble. Kjo, po përgjie komisioni, cila është? Joni ka sjell, më bjerë kandidaturat kërë ke propozuar. Nuk do të propozosh... Jo. Nuk je në dijeni atëre. Ka ardhur një shkresë të gjithë federatave ku i thuhet, me qënë se s'ke sjell dokumenta, s'ke të drejt votosh. Jo, e ke gëtim, ti ke drejt votosh, por nuk e sjell propozime. Po e ka ardhur ka fejnë ato të ke drejt votosh, kolona e fundit. Kolona e fundit. Shikush për e sjell, zotë Ylli, zotë i Shyti, sukseset për ditë në shtunë ju vim nga Gjibaldjini. Ditë e djelë, fakt. Po jo sjell Gjibaldjini, kështu që vlerësojni. Tani, në versionin olimpik që përçon proces sportiv, bëni takimin me grusha nga ekrani. Shyti, ti ngrije majtas, Fidel ngrije djathas. Bëni takimin e dorë. Se, mos u mërzit se për punën po flasim, so flasim për... Jo, kjo është gjë shumë mirë. Jo, nuk ka lidhje se flasim për trenuar kohë, po flasim për bërë nga penjë. Zotë Ylli, falenderit për të lidhje, zotë Shyti, falenderit. Komiteti Olimpik nuk ka lidhje që të vazhdoj të pafundësisht se po dënojmë sportistët tanë. Jo, marri fund kjo histori, marri fund të bëni këto zgjedhjet me nivel europian. Suksese të dy kandidatëve ju pashi, falenderit. Atëre, ishte lidhja drejt për drejt me ta. E pe, kështu, frymë politike aty qatë, se të bërë i përshqyri? Absolutisht frymë politike, po njërë është politika. Është politikë, se si ishe? Më kujtu parlamenti që akuzat që vinë ndërthorë, kur flasin ndërkomtarë për politikën tonë, edhe e marrin deklaratën ndërkomtarë. Njërë e thotë, ka thënë e zezë, tjetë e thotë e ka thënë e bardhë, ato dy reshta kanë shkëru dhe jenë të qarta për gjithë se që kanë thënë. I demokristianët, s'ke shku dhe reki programi për sportin, besoj, s'ke pas kohë me marrë dhe sportin, apo ke në i tezë? Absolutisht, është pjesë e programit edhe sportin, sepse sportin është një në pikat kyqet edhe të ekonomisë. Linde përputhen, gana tjetër këtu nuk përputhen. Nuk përputhen, është dhe petëm, si dhe vajtit. Biles në jërë mendoje që është pjesë e procesit, pasaj nuk zhidhen problemet në Skype. Jo, do përputhen ato, se në shërbim komunitetit sportiv. Jo, më gjio, se bukëm kjo shërbim komunitetit. Komunitetit. Asaj, bukëm komunitetit shkete si delet. Ili? Shërbim komunitetit. Ata i shërbim vetës. Ishte përputhen bipet zhjetë kjo. Aga, jo si shëftë, se një avë pare, që qa shëftë nga neo të shpetë, se i një këshu? E pare njerë që më shqetson është edhe në sport shkatrimi i besimit tek institucioni i zgjedhjeve. Në momentin që edhe në sport. Edhe në sport. Pse ku tjetër? Tur në Shqipëri, zgjedhja është bërë... Zotin Doze, bërën për vetë dhe jagen, asaj poshtë. Por problemi është që ka patë një proces zgjedhor në cilin ka kandiduar Zotin Ylli me ish presidentin e peshëngritjes dhe patë një përleshje u thujnë kutit e votimit. Kemi parë, dhe në federatat ndryshme ku ishte fundit e peshëngritjes tjere në gjarët të dhunshme që... O si bëhet që kjo institucioni zgjedhjeve tjetë legjitim në sport në Shqipëri? Po bëhet që politikat qëndroj largë, që të përcaktohen regullat qarta, që të jepet ko kandidatët... Politika qëndroj largë i futbolli, po të kujtojmë të njerë i zotin Fino sot, o ka qëndru largë atje politika, dhe s'mund në themi që ja. Një tani, unë nuk mund të kuptoj tani politikën largë, në mëndin që kandidon një debutet. Zotin Ylli është njëri shumë nderuar, që ka bërë jashtë zakoni shumë për sportin. Ka kuadër një gjorë që shumë. Në datë 25 për deputet, në datë 17 për deputet, e qërë politikë. Kur gjatë kohë dhe bëkotit, kërë bëshim takime Fidelin, në zësha bëm takime kokë në kokë, se vetëm ti e i sportit. Ashtë si dojnë futbolli e trajton këtë qështje. Vetë futbolli këta që janë sot, që kanë 20 vjetë, kanë ardhë në përmjet politikës. Kanë bërë pazarë me politikën, kanë ekzistore me politikën, edhe evropianin e ndanë me politikën për shumë gjëra, edhe sot nuk e du politikën. Që sot federata e gjithë është duke bërë fushat për partin që kanë shpi presidenti. Edhe flasim për politikë. Ata e në duke bërë fushat tani në këtë kohë. E di shumë mirë, po s'ka që të thotë, du ma thotë mrapa. Këtë marrë emisioni, do më thotë. Gzima, tu i tu e temë, për se përthejmë gjërat e mjënë. Jo, po tani, mra floti, e bezdis ka federatë futbolit politika. Federatë vjetë ka nuk e bota. Nuk ka nuk e bota se, duhet i qikë botë. Ma gjio, Ronaldo kjetë bluzën e pe. Edhe Andi ka tani kuj. Një komision që përjashton 23 federata, njëti komision nuk i përjashtoj këta njërës, ku shkarkuan presidentin Bezhadi. Po shëj qike, di që atur njërës i ka ty? Po pra po, në fakt një kemi apur një rubrik të rektu të procesi, kemi parashikimet e Ylli Agës, një, kush del kampione para? Kjo është. Tani, këtu në këtë studio, kam vën një bast me koeficient shumë të lartë që fiton të Partizani, këshu që
Tani që koeficienti është ulur nuk mund ta ndryshoj. Jam sërish për Partizanin. Okay. Partizanin. Do pikë dytë. Okej, okay, në Europë. Ku shikon Europë? Ku shkon? Në Europë janë me shumë mundësi Laçi, Teuta dhe Vllaznia. Kush rrezohet? Besoj Apolonia ka. Sa pritesh sot? Sa është data? Apolonia dhe 12. 12 prill. 12 prill. Do të regjistrohet dhe mos harro kur. Do të ndahet në një panel me Ndocën dhe Anadheshin. Dhe s'do ndahet në javën e fundit, Skënderbeu, Bylis, Kastrioti. Kemi edhe një pyetje me spes të fundit. Vaja, lutem. Kush fiton me 25 prill? Jo muzika. Do muzika. Ta-ta-ta-ta. 25 prill. Po. Tregoj sinqert. Barazim. Jo, jo, si barazim. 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 Ja, njëri i shitur këllë. Ndjekim kronikën. Prishja të nëshë në orakullet. Pje djekë fletë në votimit. Po. Voto ka për gjithë. Ana Veshi, si janë dashurit e tua europiane, së të kemi pyt në jërë. Dim që në Shqipëri, po në Europë, a i se Zvicra është... Dashurit e mija, unë jam single, më unë se kuptoj që farë për pletë. Jo, jo, në rast në kone të ndet lirë dhe këshu, kur u thoje. Ti ke dhe unë asë, më së në bëtë një. Po, pra, po, s'kam në vëndin ku duhet jetë, apo jo? Ja, me shikon. Se ke zotin doce, le razët, se a i t'ke një. Po, sepse kjo ka një unë asë ati ku duhet a ketë. Mirë, e njëta pytje vlemë për zotin doce. Dashurit e Europiane, e di pse e bëjmë të pytje, se ka lëmë kjo futbolin botë për parë se qa simpati shkeni. Me ke ti fosë në Europë? Italian, duke? Milanën. Milanist. Me Milan. Milanist. Me Interin. Kronika. Ndjekim kronikën, Ronaldo hedh bluzën. Futu, kronikës e diqe vdesë në Europë. Pak ndojshmë kronikën me Ronaldo. Kush kishte diqka për të thënë? Si shpjegohet këtë gjesti Ronaldo zgzim? Sinematika. Në fakt. Se lajmi, fakt që lajmi gjithë. Që fa nga të regon kjo? Në të shiritin para dy jave me komptarë. Pra i hodhi me komptarë. Ta një hodhi bluzën. Pa e mërzitën ato shokët tuaj. Pa e mërzitën. Pa e mërzitën ato shokët tuaj. Pa e mërzitën ato shokët tuaj. Duke qënë lojtarë shumë i madhë, a i nga trohet në të pundën, më thëmë. A i shme i përkëdhelur se Messi. Qartë. Edhe po të shikosh, po të zosh ato shkrimet në Spanjë, a ky ka media më të madhe, më të fuqishme nga mbrapa. Ti është nërtu një kultë shumë i madhë. Po ky e ka gabimin vetë tani. Ky nuk po kujdeset shumë për imazhin, sidomos të kohë që i duket që perandoria është prishur. Ai do të fajsoj tjerët gjithmonë, nuk fajson vetën. Po ta shikosh, ai del domethënë për çdo gol që shton Juventusi. Dhe nuk mban emrin e Ronaldos, po ta shikosh fytyrën e tij, atë tradhon gjithmonë. E vërtetë. Ai nuk ka një gzim të ndershëm. Domethënë ai e quan futbollin pront vetën dhe golat do t'i bëj vetëm ai, ai ta jap zgjidhen. Shihet çik të cilin lojtar i madh nivelit këtij ka bërë dy gjeste kaq shpejt në kohë. Një që edh shirit në kapitenit në Serbi, edhe tjetra është jetë fanelë në Juventus. Po t'ishe Gjani Anjeri sot gjallë, a i gjende dhe në futoj. E preashton të. A, preashtim që dhe ishte? Absolutisht preashtim. Dhe të njështë një gjest që s'ka lidi se posë në atë fanel. S'ka lidi farë, për një lojtar si së thot, ka që malë. Njeri që nuk i duron dështimet. Po pras, a i s'po pranon do të rënin e famës. Po që kur të akoj ramen, nuk i e ka e të marë. Që kur të akoj? Ishte penalti jam për jo kjo e realit, qëpe? Klasikja. Gjusë të thot penalti, gjusë me penalti. Ta shoj me Lorenzimi, jaku e ke. Jemin. Po, e kam parën se kam parë live ndeshëm. Për me dimin tim nuk është penalti. A, si duket? Kontakti letë për të dhe në penalti. Kontakti letë. Sidomos në këtë... Sidomos në këtë derbi... O, Lorenz, diskutimi ka qenë pëse nuk ndryhyr i varë. O, ja, aty qik ashtu e sa më përshë këllibri. Nuk konsideron penalti as varë. Nuk ndryhyr i varë. Qo se varë s'ka opinion, nuk ndryhyr, nuk ka lidhje. Po, këtu ka një diçka tjetër, sepse këtu me këta arbitrë, se ndru arbitrë ndeshës. Ka qenë tjetër arbitrë, ka qenë Mateo Laos, ka pësuar i trejkë e para dhe është vend i arbitri që ka pasur probleme me Barcelona, sepse ka nëzirë karton të kuqë mesit. Po pra po, u zëvëncoj Mateo Laos. Po për fatë mirë nuk pati probleme gjatë ndeshës dhe ishte gjithë shka përveç këti rastit, po që unë mendoj që nuk është penalti. Një kontakt shumë i letë duke dhe aji e pretë, nuk e pretë atë që të rëzohet. Gjo këtë, ndjekë që i kamratën italian me shumë o spanyolin, kënë ndjekë? Apo si pas kohës? Ndjekë si pas orareve. Për ty që e penalti ka bëjo? Të shif, është specialist, e është specialist. Për desa dhe varë nuk dërhyri, unë me qikë të vëzdikë them, ishte. Me gjanë e qikë të nga Barcelona. Fotbol dhe Republikë, hape dhe pishinë. Kur hape të pishinë a Fotbol dhe Republikë, së redi shpetë se kemi kurizitet dhe interes? 25 maj. 25 maj hape të pishinë. Po e bëjmë gati, gati ishe, po e ribëjmë gati. Fillojmë një qershor, fillojmë summer camp me gjithë... Po, që përregistrimet kënë hapër gjithë. Dhe
restoranti Clubhouse i cili vazhdon ngrihet nivelet. Që ja ku e kemi, eja zotin Ndoca, eja Gjeriana Dheshe. Jemi në fund. Ktu ka fluturon. Eja zotin Ndoca, të lutem se të falenderojmë që të kishim sot tu, Ana, të lutem. Ktheu tani para kamerës këtu dhe këto që do të thosh sot 2 prill, ki parasysh se po bëre deputet, ne do t'i kërkojmë gjitha. Ja ku është minutazhja. Pse njerëzit duhet vinë votojnë për ty? Gjithë zona e Lezhës dhe Laçit edhe gjithë ajo. Se është njëri fisnik dhe e meriton, kështu që besoni. Po ja ku përgjigjet. Tani edhe është i rilindur me këtë trup të ri, ja ku e kemi këtu dhe kjo tani ikoni. Se s'kjo rilindur, rilindur. Kështu një gjë. Po pse thon kështu? Ke rilindur sepse është dëpsuar. Me pamjen e re. Të pëlqen ky titulli? Jo, është pak e bezdishme, se dhe ka bat bezdishme kjo, sepse si frazë është dhe jashtë zakonshme, se rilinda si të ishin... Kanë egzagjeru këta. E kanë egzagjeru. Foli publiku të popullit të atje. Unë mendoj se qytetarët e Çakut Lezhë do të votojnë, sepse kanë 30 vite që votojnë PD dhe PS, dhe po të marrësh në sinkron në këto 30 vite, 2 milion e gjysë shqiptarë janë largu falë kësaj politike nga Shqipëria. Dhe një nëra to jam edhe onë. Plus 70% që kanë metë këtu du të largohen edhe ata. Dhe kjo është problemi tjetër që... Kjo është kohë që njerëzit mos i bëjnë gabime që kanë bëjnë 8 vjetë, më të vinë ke ju. Dhe duke qenë se... Unë e kam thënë gjithmonë këte, me qenë se jemi në kodë të dhe të virusit, Ramiz Ali është shpiku 2 viruset, PD dhe PS. Dhe kjo është partia punëse vjetër me qunat e blokut që kanë shkatru politikën. Shatë lullet, përshë. Dhe s'kemi as s'po gjejmë antivirusin ku në qytetarve, sepse votojnë qorazi, dy forca politike, që kanë dëmtu ekonomikisht, drejtsin, sigurin, spitalet, sepse duke qenë se unë sot kam dy prindit me Covid në spital, dhe në spitalin e Lezhës, për shumë, mungojnë totalisht ilaçet, i kam ble, po të dalish nga spitalit, të muri spitalit, të farmacit që janë 3 vjetë që së egziston, që janë farmacit në spital, janë gjitha ilaçet, mërë në spital s'ka, një jashtë ka, pra, i laqën që vinë për spitalin, për qytetarë që vinë falas, se vinë gjithë falas, i gjente këtë farmacie me lekë, sepse politika... E rëndësishme është që ata të shofin aty në qytetë për ditë, që jësotin do të sajë, falendire që ishe kene. Ju falendire. Në bivota duhen ty? Shpresoj me pak... Ne do marim 20, e tua djetë. 7 bivota... Dijon, me anë, urdu urdu thasë i shërasi, për që ka koordinuar gjithale me anë, sot. Dijon, bëshaka, Lezhë është një vënd shumë i bukur dhe mbesoj që ka nevoj për ndryshim. Ndryshimin duhet a bëjë njëri që është i denjë dhe i zonës, kështu që... Votat të përket të. Dhe do të e falemderit që që kene, sukses në rime, Ana Gjithë. Falemderit. Rof, shi i malë. Falemderit. 53, që ka halis e valë i përne? 53, kemi një speciale nga atë Pojana dhe Viola Gjoleka, me fëmijët e ping-pongut. Shumë interesante kjo. Sport i preferuar i sinematit. E vërtet. Që që ne ju presim në atës që vjenë. Shemi javën arshme, në dhe mirë. Aga.